Dhe gjatë gjithë, gjithë këtij rrugtimi, po mendoja rolin e familjes. I kemi pasur suportues, mbështetës dhe si ka qenë për më tepër për ty që ke jetuar për shumë vite jashtë dhe je larguar në një moshë goxha rëndësishme, 18 vjeç. Si ka qenë shkëputja nga familja dhe ajo pavarësia që që fiton se tani u entuziazmova ndërkohë që mendoja dhe reflektoja gjithë rrugtimin dhe thoya që sa mirë se Uh, jemi të pavarura edhe ta mendosh është uh, shumë e rëndësishme që ta arrijm sa më herët pavarësinë, edhe të kuptojmë kush jemi, si jemi, çfarë duam, çfarë s'duam, edhe të kemi atë rrugtimin ton pa qenë të varur nga askush, qoftë edhe nga prindrit. Uh, unë kam fituar pavarësinë, ta quajmë fitim i pavarësisë, mosh shumë vogël tetë, siç e kemi përmendur dhe të tjera. Por në rastin tim nuk ka qenë një zgjedhje nga ana ime, thjesht ka qenë një rrethan që më solli në në largimin nga familja. Kam qenë e vogël dhe nuk kam qenë nuk kam pas akoma të pavarësinë plot vetë të gjithashtu pavarësia ekonomike, më është dashur dhe ta fitoj pavarësin ekonomike pasi u largova. Mm. Në më thënë, nuk kam qënë plotësisht të gati që që të largohesha, mendoj si më ndërisht ashtu edhe ekonomikisht, unë si individ po flasë, jo si familje, do thënë, duke përshirët e familjen time. Por me gjitha të, më ka bërë shumë mirë, mendoj që është një nga gjërat që më ka bërë më, më mirë, më ka rritur shumë, dhe do t'ari bëja sërish dhe do t'ja këshilloja sërish largimin, shkoputjen më sakt, shkoputjen nga familja në moshë të vogël, jo domosdoshmërisht dhë të më diet mund të jetë edhe pak më e madhe ose kur të jetë mm. gati, por që mendoj që ka ndikuar shumë tek unë dhe më ka rritur jashtëzakonisht shumë. Pata si si e kam përjetuar këtë shkëputjen, ose më sakt kur ti e kuptove që tashmë ishe vetëm në një shtet të panjohur dhe kishte të gjithë mundësitë e botës aty, por nuk kishte as mamin as babin, as motrën apo vllain. Mendoj që nuk kemi qenë asnjëherë nga ne nuk ka qenë gati. <laughs> jo vetëm unë për besoj edhe edhe vetë prindrit. Vllai nuk e kam pyetur asnjëherë dhe kjo do ishte qenë një mundësi e mirë për ta pyetur. <laughs> e ne atë përshëndes. <laughs> kurse un kam parë më shumë mamin se e ka vuajtur, mm. mami e vuajti shumë shkëputjen time. Edhe pse uh, mami ka qenë shtysa më madhe sh -shty më që ti të largohesh. Po, e? po, po, është e vërtetë e mbaj mund të ajo e vueti shumë, u dopsua shumë, më mërë gjithë kohë në telefon, vitin e pare e ka, ka shumë këtë gjë, sepse ajo ka qenë shumë e lidhër me mua, është akoma, por besoj kur isha e vogël, adolescent, ajo ishte shumë shumë e lidhër në basmeje, ajo e ka thënë dhe vetë që përvejsh se një vajzës e saj, edhe, edhe një pikë mbështetje, edhe le dhe hmm. që amë një farë shoqe ju, pa. ju largua, dhe ajo, por edhe ajo besoj ka kuptuar që ishte për më të mirën. E, le, themi që nuk ka qenë vetëm sfid për veten time, por ka qenë edhe për familjen time. As babin s'e kam pyetur ndonjëherë, po babi ka qenë gjithmonë më ka qendruar veçor. Po, më i tërhequr, ka qenë, nuk është se shprehor shumë tek ne. Edhe babi. Ja, <laughs> babalarët shqiptar m duket. Kurse mami ka qenë... I kanë gjithmi... marë për si për mamat këto rollin edhe të babalarve. Po, po, si duket kemi patur, duke patur mama me karakter shumë të fort, është në shumë karakteri mamit, jo se babat kanë karakter, por që... A, uh... lumë si u baba me këto mama. E <laughs> fiksë, ja. <laughs> <laughs> po t'i dea, në që farë më shë ke dal nga shpia, po e them këshu... <laughs> Unë fa kam dalë vonë, para 4 vjetër që i bje 24, në që do të quajmë të mamë që kam iku nga shpia për tjetuar vetëm. Uh, përveç këtyre eksperiencave time e të mija jashtë të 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 bësh më më edhe prindi është më i përgatitur në një farë mënyrë edhe ti je të kanë majtë hundës do të dalë. Po, e vërtet, është e vërtet. Kështë që ishte shumë organike, pra ishim gati të dy palët. Besoj unë, se nuk është se kam diskutuar dhe të pyet, në fakt, po nga reagimi, kanë du, që në dështetës. Dështë të një një familjarët. Po, të bëjmë këto pyetje, të bëjmë stiklet. me gjitha të, më ndoj që është rëndësishme se edhe kur fillon punon, kje kupton rolin e pavërsis ekonomike, dhe aty e fiton atë besimin që shiko, në këtë moment edhe mund të largohesh nga shtëpia të jetosh më qira apo e, ke një far buxheti që mund t'i ja sigurosh vetes ato çfarë ti dëshiron dhe nuk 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 vareshm nga familja. Dhe në këtë hap kupton që ok ka ardhur momenti sa ajo është gjë më e rëndësishme në një far mënyrë që je i varur financiarisht edhe ha. a mendon se ka një moshë ideale për për tu larguar nga shtëpia, nga prindrit, për dal tjetuar më vete? Moshë ideale nuk e di, po mendoj që ka të bëjë shumë edhe me me frymën që ne jemi rritur, ëh, pra se si na kanë edukuar vet prindrit apo vet familja. Uh, sa të pavarur kemi qenë gjatë se, se, mund të jesh edhe një një bebë apo një fëmijë edhe je i pavarur sepse uh, metoda që tu shjesh vet, pra të inkurajojnë këtë pavarësinë dhe kanë besim te ti. Un jam shumë i njohse për mënyrën se si uh, prindrit më kanë rritur dhe kemi krijuar një lloj komunikimi ku ata kanë pasur besim te unë dhe un asnjëherë nuk më është dashur të bëj diçka fshetas. Po ka qenë shumë rëndësishme ndërkohë që shoqet e mia detyroheshin të gënjenin uh, për budalliqe, për të dalë me një shoqe, për uh, detyroheshin të gënjenin. Ndërsa unë e kam pasur gjithë atë lirinë dhe kjo më ka bërë më të përgjegjshme dhe në fakt uh, Dalja nga shtëpia nuk e kam parë asnjëherë si, o bëbë kur do vi momenti dal nga shtëpia sepse nuk jam e lirë këtu, po ma marrin frymën. Jo, nuk ka qen prandaj po them që ka ardhur shumë organike, ka qenë vetëm pjesa ekonomike, Në momentin që e kisha dhe atët, është okej. Okay, mendoj që tani duhet lërgojmë, se ke nevoj për hapsirën të ndë edhe... Përveç se për hapsirën, mendoj që lërgimi dhe përbalja e gjyrave vetë, si individ, pa pandimen, ose praninë për indërve no. të rritë shumë të formon shumë, të mëson shumë. Aty është momenti ku ti realisht përballesh me me jetën, me probleme. Ti duhet ta kesh pasur më të vështirë dhe më sfiduese se ke qenë në një shtet tjetër, ndërsa unë që i kam pasur afër gjithmonë, pra, je afër. Po dhe jo, kjo të ndihmon shumë dhe ta, ta thjeshton shumë këtë. Dgjoj, mendoj që largimi është gjithmonë sfidë për të gjithë. Unë e largova si thash një moshë që as vetë nuk e perceptova shumë. Unë aso as un, nuk kam arritur në një herë në fazën opo largohem se nuk po e duroj dot më prindrit. Edhe un kam patur fatin që nuk kisha nevojë të të fshija gjërat, ma të marr rrobat me vete dhe të ndrohem tek shoqja kur dal ose këto gjërat sepse çdo gjë e kam bër dhe ka qenë hapur me me familjarët e mi. Ka qenë e vështirë për mua shumë aspekti ekonomik, hmm. sepse unë isha vetëm 18 vjeç dhe kur shkova atje pas që Kostët e jetesës, universiteti ishin shumë shumë të larta dhe më mud, duhesh të punoja që don të kisha të pavarësinë time. Un kur u ndava nga prindrit ndija peshën e të kërkuarit të legëve tek prindërit mm. e mi. Dhe duke qenë se mua më vinte zor dhe kisha kësaj shoqata ndjesim brenda vetes, mixed feelings, që ke shumë jo vetëm zor, po si turp, si bezdi që ti kërkosh diçka di dikujt dhe unë si natyrë ndoshta akrep, duhet i bëj gjërat uh, vet dhe duhet ja dal vet dhe kështu që nisa në vendosat nisa punën. Kjo ka qenë vështirësia ime më e madhe, edhe menaxhimi i legëve, i po, kohës, po, po. pra pa tani e vetëm edhe të duhet të llogarisësh. Po, e vërtetë është sepse un kalova nga Menaxhimi mm, i legëve të familjes. Po, po të mendoje fare për këtë pjesë. As absolutisht nuk e çet sigurt. As, asa as leg do bëa pazar, asa pa. as do ruaja, asa do harxjoja, asa do shpenzoja për rroba etj. Në, okay, valla faccio un bet, digli aty dhe Ndë njëherë edhe kemi gabuar në menajimin e levgë, se se kupton kur fillon me rogat e para dhe ke lekë në dorë dhe nuk kupton. Për andaj, <laughs> po thoja që është rëndësishëm kur prindrit kam besim uh, dhe janë të vedishëm që, që në fëmjëri, uh, se si po të rrisin, ka një, një frim që të mbështet, e, sepse Pra, jo, ne, ne nuk në kam suar njeri, nuk fakt. Të sem të drejtën, si më shumë parat. se këtë gjë, është një gjë tjetër, menagjimi parave, që besoj që ta një jepet më shumë këtë gjë, tek fëmijët, sepse i shofë që, kanë rogat javore, rogat mujore, fmiët, në shkollë, kurse në kohën kur jam rritur undë, pak të nësepse në bashkë kemi pak vite diferencë, po në, në kohën time ne mërë njëm lek gjepi, po mërë shumë pak, më kuptonë, ishte një kohë e vështirë, unë kam kaluar në sështatën, pas në sështatës krizat në dryshme ekonomike, unë jam rritur në një lagje, ku njërëzit ishin normal, nuk ishte një fëmi që shifje shtëpia me shumë lek ose që shpërdoron të lekët. Ësht në atë lloj uh, ambienti ambienti ishim, e kupton? Kurse tani për shembull e shoh pak më ndryshe tek fëmijët. Unë nuk kam fëmijë dhe nuk e di, uh, s'mund të ja për shembull konkret nga vetja ime, por mund shoh uh, shumë familje të tjera që pak a pak i mësojnë fëmijët si të menaxhojnë lekët, uh, një pjesë të lekëve ta kursejnë, një pjesë ta harxhojnë uh, ose si të të mbulojnë shpenzimet e tyre, me javën atë rrogën javore ose mujore që marrin, si adoleshent ose apo kështu. Që mendoj që është gjë shumë e mirë, por uh, unë nuk e kam patur them drejtën këtë gjë shumë. Një kam qenë shumë vogël kur kam ikur dhe nuk nuk është se e mbaj mend mirë, por dy mendoj që ka qenë dhe pak situata që ka qenë Shqipëria, pak që vështirësitë që kanë no. qenë aty herë, por më bëhet jefi tani që kohët kanë ndryshuar dhe shoh përparim këtë mm. aspekt, sepse të të mësosh një fëmijë që të vogël si të sillet, si të kujdeset për vete, si të menaxhojë gjërat e veta është gjëja më e mirë. Po tani që i eri kthyer, kanë ndryshuar marrëdhënien tonë me familjen nga ajo distanca që ndoshta kishit uh flisnit për ditë ose jo për ditë ato rregulla tani që i ke afër. Ja, ti përmendë diçka të parë që më bëri të mendoj sepse ti the që ti ishe larg, për mua unë isha larg, kurse ti patë mundsinë që ti kishe prap afër këtu prindrit dhe distanca dhe kjo shkëputja nuk ishte shumë drastike. Për mua ka qenë drastike në sensin që uh, kur mësohesh që e vogël jetosh vetëm, trish vetëm dhe mbas shumë vitesh rikthehesh, është pak e vështirë pastaj që të adaptohesh me me bledhjet familjare të mëdha, me prindrit dhe familjar në përkëm gjithkohës. Ës jam me sinqer, do thënë, për mua nuk jam ai person që thua, "Ok, hajde mblidhemi me fisin dhe rrim uh, 3-4 ditë bashk, siç mund ta bënim ko më parë kur shkonim gjithë tek gjyshi për të festuar Krishtlindjet." Mm. Absolutisht, më bëhet shumë qefi, por unë kam një ditë dy ditë dhe pastaj okay, gjithë në përshpitetirë. <laughs> Se se në atë mënyrë, kur, kur shkëputë shumë vite, unë flisja me mamin në Skype një herë në ditë, si që flasë tani gjithë ditë një herë në telefon mm. me mamin, por nuk jam ajë person që rinjë gjithë gjithë, mm. gjithë kosë në telefon, ose duke të reguar dhe gjohë mami këtë apo atë. Si që mund shohë për shumë bëllë shumë uh, familjarë të tjerë me, me fmitë të tyre që flasim dhe ndajmë po thua se gjithë gjithë të jetës. Kjo besë që është dhe zjedhje, un, un kam dhe pak kam qef kohën time mm. dhe ambientin tim dhe hapësirën time. Gjithashtu kam dëshirë dhe përsëri disa gjëra ti përballoj vetë dhe më duket gjithmonë sikur i ngarkoj prindrit nëse ankohem shumë mm. ose nëse ju shpreh shumë probleme që mund të kem. Nuk e di, e kam këtë ndjesinë ndoshta që e vogël, Mirë keq, po gjithmonë kam dëshirë të them do t'ia ja dal vet, t'ia ja dal. <laughs> unë mendoj që prindrit edukohen dhe rriten me ne, edhe është shumë e rëndësishme që një prind ta pranojë sa më parë këtë dhe të jetë më ndjehapur. Ëh, uh, unë mua më, më, pengon autoriteti dhe asnjëherë nuk e kam parë marrëdhënien time me prindrit ose me mamin në këtë rast më, si autoritare apo ajo që di më shumë, ajo që di më mirë, sepse ajo vetëm ka krijuar atë rrugën e lehtë që shiko, edhe unë mësoj nga ti, edhe unë rritem me ty, edhe prandaj duhet të komunikojmë që të fitojmë atë besimin që mund t'i ndajmë gjërat dhe mund t'i përmirësojmë, mund të gabojmë. Pra, ku ti je një individ normal, një fëmijë normal që nuk pritet 100% nga ty, ti është duhet të jesh vetvetja dhe ta kesh atë hapësirën e sigurt në shtëpi, sigur, që ti je vet vetja. Mam dot një gjë e çuditshme që sa herë kthehem në shtëpi, filloj mendoj se vërtet kam jetuar këtu, edhe pse nuk kanë kaluar shumë vite. Do më ke jetuar aq gjatë në atë ambient dhe për kaq pa kohë ka gjëra që thua U, imagino, po si do ishte po të vartohet tisha akoma këtu? Në njërë më merë malë, më mungon për gjitha të dinamikën e familjes, ku nuk je vetëm ti me partnerin në një shpi. Do jetoje me prindrit indrejtësërrisht për i kësar syen? Po, po. Edhe do më do e bëja. dhe ta një mami. O, a vitat e me vetën. Që e thash me ka shvindje. Në vërtet ju inkurajojmë. Të bashkë jeton toni jeton e vetë. <laughs> po në qovë se janë mundësi të për jo, prindri, ta, ta të jetuar me prindrit. Ta, bëra këtë pytjen, sepse e si është puna jetës nuk i dhjetë asë një herë. <laughs> First of all, nuk i dim se që farë ndodhë, po uh, ndërko që ti po soja u ktheva në shpije dhe unë po mendoja ta një Ora ka menduar un në njërë, të jo, domethënë tek shtëpia që jam rritur që aktualisht jeton vllai im, uh, un asnjëherë nuk jo që se mbaj mënd si kam jetuar aty, vetëm një gjë që mbaj mënd është shtëpia ku ku jam rritur unë, është dy katëshe dhe janë disa shkallë që janë katin e dytë. unë mbaj mend vetëm që ulesha të shkallët e katë dytë fillim të shkallëve dhe uja u, dhe soja mësimet mësoja aty me zë. Po e këtë mbaj mend ose mbaj mend që pastroja shtëpinë gjatë periudhës verës, se normalisht mami çonte edhe të bëj punë te shtëpi por që nuk kam nuk kam shumë kujtime që mbaj më mend domethënë që më, më lidhin me shpinë ose ndoshta nga që si sa shkëputja ishte shumë herët. Po. Po edhe kur nuk është herët shkëputet, shkëputja ë um, si di ndoshta tani duket sikur krijon atë jetën tënde edhe je rritur. Mhm. Mm dhe kur kthehesh tek shtëpia që ke qenë, ke krijuar një shkëputje dhe një hapësirë që nuk e nuk e lidh më veten me këtë shtëpinë. Nuk e di. Bë, bë, është interesante. Unë po, është fiks interesante prandaj ta bëra. Nuk e di, ai u ndodh edhe juve kur ktheni tek shtëpitë e prindërve, ç'a përjetimi keni? Se nuk kam përjetim negativ. Jo, pra jo. e kam pozitiv. Po po bëj shumë pyetje, them edhe sa do du durojë. Jo, këto. po për shembull, në... nëse do rikthesha ti Tosha, do ftoja më përpara mamën ose babin te shtëpia ime, sesa unë të shkoja tek shtëpia e vjetër e imja që jam rritur. Pra do i ftoja po, pra. në ambientin tim, po. në hapësinë time. Këtë, kjo është që tashmë që është krijuar hapësira jote. Po. Aty, aty e mendon veten, je stacionuar. Absolutisht, dhe prandaj gjatë kohës që po flisse po mendoja këtë gjë pikërisht që jo, edhe un jam shumë më hapur të rikthehem, por vetëm nëse vin <laughs> në hapësirën. Kur na vonta tani Ajdeni, ktheu ni. <laughs> Mami ti. <laughs> <laughs> ja, jo, unë dit po ja thoja mamet faktikisht të gjë, sepse normalisht kalojn kalon koha, do uh, domethën vin kohë të tjera, vin probleme të tjera, të rritush, mm. ëh, vitet kalojnë dhe thoja mamë një ditë, mamë po mos e mos ditë thashë unë kam unë një dhëm plus. <laughs> <laughs> po ja uh, thoja një ditë mamit, kështu që nuk nuk do të surprizohet kur kur ta dëgjoj këtë <laughs> gjë. Jo, kjo është është shumë e bukur, ëh, që kemi një shtëpi ku mund të rikthehemi apo një derë të hapur për edhe për veten ton, po edhe për ata tek ne. Dhe jo, jo vetëm në mënyrë figurative, pa. jo vetëm Ndoshta un për shembull nuk e shoh shumë rikthimin tek shtëpia ime vjetër, duke qenë se un prindrit mbasi unë u largova në në Itali, u divorcuan dhe dhe tashmë unë nuk e shoh më si shtëpia mm. e familjes time siç ka qenë, sepse unë u largova nga Shqipëria. Mm -hmm. isha ndej dhe do dhe ndryshime këtu dhe duke qënë se do ndryshime mm. unë prandaj nuk e sho ndosht ta më si që kam pas par atë mm. nuk e dio, thjesht tani po mendoj mm. më shumë sash sho ambientin tim si ambientin shtëpin time mm -hmm. Pavarësisht se nuk është shtëpia ime, por që <laughs> për mua pa, është është, pa. është sira ime, ta quaj më mirë hapësira, mos flasim për pa, pa. për gjëra materiale. Se normalisht kur jeton me familjen duhet të përshtatesh edhe në rregullat, duhet të përshtatesh me motrën ose me vllajën, atë hapësinë. Të paktën ne kemi pasur shtëpi të vogël, kështu që nuk ka qenë luksi si që unë të kisha dhomën time dhe, unim, dhe edhe kjo hapësira e vogël të ndikon dhe, Absoluti. dhe më tepër tani që jam në hapësirën time të madhe dhe mirë, prandaj kur rikthehem aty bëj disa pyetje dhe them që interesant se si njeriu ndryshon perspektiv kur i jepen uh, mundësi të reja, dhe që nuk e di, që nuk i ka provuar më përpara. Ti deri në atë moment atë di, aty jetoje ishte shumë mirë. Do rikthesh mbrapsht për shkakun dhe të prisje pak më shumë ose të dilje nga shtëpia pak më herët? Ndërsa më herët po, do doja që të kisha pasur një përvoj um, jashtë Shqipërisë, të më drejtën, që të më shumë se sa disa muaj. Uh, mendoj që të bën mirë të rritë uh, kulturat ndryshme, pse pa. jo. Um, Ndërsa po të jetoja në Shqipëri dhe ta kisha mundësin ekonomike, nuk e di, ndoshta dhe të bëja. Sepse e, gjithse si kjo distanca fizike nuk e kur je në të njëtën uh, qytet. Pra nuk është kështu që do ishte shumë mirë që nëse do kisha një punë që do më siguronte një shtëpi me qera me dy shoqe me ose vetëm, ndoshta mund kisha ikur dhe më shpejt në shtëpia edhe. Nuk e di si do e kishim përjetuar ata. O si më ndonë të këtu në Shqipëri, për shumbull, daljen më herët më vonë, daljen kone dur nga familja? Unë e kam pësën që Mua më vjen keq që ne nuk e kemi mundësinë ta përjetojmë dhe ta njohim veten sa më parë vetëm. Po. Sepse s'është se mundësia ekonomike. U më ndoj që është dhe pak kultura më zdetare, sepse është shifja dhe në Italië për shumbullu, si do mos për me shkujt, me shkujt e kanë më të vështirë dalin nga shpia. si unë shifja Se ti ke vla, <gjus> unë nuk kam asë një shumbullu. <gjus> uh, po, uh, unë vlajmë ka, vlajm ka jetuar me mamin, dheri para 2-3 vitësh ka dalë më vonë nga shtëpia se okay. unë. Edhe në Itali shoh ja që më shku shumë më vonë nga shtëpia se vajzat. Po dinin super të përgatitur domethënë. Ishin bërë gati për të. Po <laughs> nuk, nuk e di, nuk e di. E di si është puna, mendoj që shkëputja e kordonit ombilikal nuk varet shumë nga largimi fizik apo jo okay. nga familja po varet shumë dhe nga nga limitet, nga boundaries oh. që ti vendos me familjen tënde dhe që pa, ato paktet e fsheta që ke me familjen tëndet, mm. tënde, të fsheta dhe jo të fsheta, mm. që të bëjnë të mundur që ti si ta kesh pastaj ndarjen fizike. Por gjithsesi kur je në një ambient uh, është më lehtë të thyen këto kufijt që vendosim. Pra të kthehesh i lodhur nga puna dhe të ngrihet mami thotë po pritse ta ta nxirr un uh, gjellën përpara, mos u mundo mos u lodh. Do të me thonë Bëshkute... Ndërsa kute... kur jenë në shpi vetëm e di që do s'do i lodhur jo po, lodhur do këtë Po me shkute kam dhe më të vështirë si do mos Shqipëri që është, është ai mentaliteti, kam ndryshuar ë, po uh, ai mentaliteti që ka qenë shumë i seksuar më përpara që vajzat bëjnë punën, bëjnë gjërat, gatuajnë, përgatisin kurse djemt rrin. <laughs> ne se kemi pas të rast në fakt, kështu që nuk e di uh, në jo. të në të dyja. Babi më ka punuar <laughs> lart. Jo, shpise. po them për partnerët ta. Ah, jo, nuk nuk si... jo për <laughs> nuk jo për baballarët. Nuk jo. do të janë njëtë gjë. Un kam pas babin larg dhe s'di sa të them të drejtën, po ë uh, për, për partnerët, uh, fati i mirë në këtë rast është që kanë jetuar besoj të dy partnerët tan që të vëgjet vetëm dhe janë mësuar dosdo nga halli, i kanë përballuar gjërat vetë, dhe kur na ka njohur ne kanë qenë të përgatitur se vaj halli ti kishim njohur. Në fakt të hershme. Mos na marrësh. Jo, ndërsa për baballarët Uh, Un për shembull, edhe këtu dhe... besoj kemi një histori rast. Po pra, e ku kuptua me sy që të parë dhe ele më thoi se më vet. Mamat janë kanë këtë uh, besoj uh, protektivitetin. më të madh mm. ndaj ndaj uh, fëmijëve të tyre, meshkuj sesa femra. Nuk e di pse kam të përshtypjen, ëh, ndoshta të gabuar, por që e kam parë dhe dhe tek unë un çosha gjithmonë për të bërë punën, shtysha më shumë për të bërë punën, ndërsa vllai ishte pak më fleksibël në mm -hmm. këtë aspekt. Mm -hmm. Por ai pastaj mund ketë të ketë vuajtur gjëra të tjera që i kam patur unë, kështu që... do të ftuar një ditë. Po, do të ftuar edhe një ditë. <laughs> Kemi këtë gjëne mirë që nuk e di tani, mund të mos dukemi Uh, shumë ke pasysh shumë afektiv në sytë të tjerëve, por uh, shprehim afeksionin ton ndaj njëri tjetrit me respektin, duke e mm -hmm. lënë që uh, tjetri të, të eci përpara vet, të zhvilloj vet, të mm. -hmm. gjëra të marrë vendime, të jetë i lirë dhe i pavarur në gjërat që bën, sepse mendojnë vetëm në këtë mënyrë arrin që të kuptoj dëshirat, uh, sfida, të mësoj, të rritet. Edhe kjo mbështetje shumë e madhe është, ë, si të shpëthoja që të të lënë t'i është vetë vetja. është një nga mënyra që unë japë uh, më pështetje dhe supor dhe shpre uh, dashurin ti me letë që uajmë. Dështë ta nuk mund të ja, ja t'jam personi ma afektiv në këtë botë, por respektoj shumë hapësirat e tjetrit, respektoj shumë dëshirat dhe dhe pavarësinë e tjetrit, që mendoj që është gjëja më e mirë. Uh, si ashtu dhe vllajim nuk më ka dërhyer ndonjëherë, as kur kam qenë më e vogël, uh, më e vogël tani fitet për <laughs> shumë më e vogël. Uh, ku shkon me KPD, çfarë po vesh, ti çka më dëgjuar shpesh këtu? Uh, por edhe tani se si cili bën ato vendimet e veta dhe nëse kemi mundësi të mbështesim njëri tjetrin e bëjmë. Mm -hmm. Nëse nuk e kemi mundësi ta mbështesim e e suportojmë njëri tjetrin ë uh, atë suportin moral pastaj. Më vjen mirë që nuk kemi pasur eksperjenca traumatike, se mendoj që ë um, ky ky moment pra i shkëputjes mund të asociohet edhe me trauma, ose me qetësi, le ta quajmë, apo vjen në mënyrë organike. Ka trauma sepse um, edhe të të gjesh veten nga hiqit jetosh vetëm, sidomos në momentin që ti nuk e zgjedh vetë, sepse jo të gjithë mm. vetem, uh, e zgjedhin që të jetojnë vetëm, mund të ketë dhe arsye dramatike pa. ose sepse jeta i, i sjell sfida të reja dhe janë të detyruar më sa ose se duan të vinë vetëm ë në sensin që vetmia nuk është patjetër e kemi diskutuar edhe një herë pa. këtë gjë se jo të gjithë janë të vetmia bën të mendosh shumë dhe të përballesh shumë dhe jo të gjithë jemi gati për për vetmia besoj që ndoshta duhet të shtyhem pak më shumë që të mësojm fëmijët që të jenë pavarur që të vegjël kam parë shumë mënyra të reja edukimi që i mësojnë fëmijët që një vjeç e 2 vjeç që të të marrin gjërat vet, ti të, të sistemojnë mm -hmm. tavolinën në kohan, të jenë të pavarur për çdo gjë dhe mos të presin tjetrin për të ngrënë mm -hmm. apo për të larguar pjatën apo mm -hmm. për të veshur. Domethën, po kalon pa kjo vetë diësimi në një shkall tjetër dhe, dhe më bëhet shumë qefi do më thënë sepse është diçka që më pëlqen dhe mua për një ditë nëse do kem fmi mm -hmm. që, që, ta bëj sepse kam par vetë sa e rëndësishme është pavarësia dhe ti je i pavarur dhe të bësh çdo gjë vetë dhe ti dalë zot vetes në çdo gjë nga gjëja më e thjeshtë që mund je të jetë të bëj dy kokra vezë ose të hekuros një këmish dhe deri pastaj tek menaxhimi i lekëve, i situatave, ose edhe dhe thjesht përballja e e vetë jetuarit vetëm në mm -hmm. një qytet të ri ose në një shtëpi të re, sepse vështirësit janë gjithmonë. Dhe, dhe në fund ditës ta dish që aty ke një familje që mund të mbështetesh. Mua më bërë habi për shumë, kur shoqet e mija këthehen, kanikur të studiojnë njash, studiojnë njash dhe këthehen me pushimë në Shqipëri. Prindrit vazhdojnë tjenë posesiv, kur ajo këthehet në Shqipëri. Êshtë rrume të disme që ti e cove veti dhe besimin që tani mund tjetë oshë në një shtetë tjetër pa mua, pra pra prindrit, dhe ndërko kur vjen këtu, është ajo... E rregullat i bëj unë, pra rregullat i bën prindi, jetë shtëpia ime, edhe un besoj që ato akoma nuk e kanë bër prindrin këtë rast shkëputjen ombelikale ndaj fëmijës. Jo fëmia, fëmia e ka bërë dhe vazhdon jetën. Po njete. nuk bën sens, ti nuk e di çfarë bën ajo atje. Po, e, po. Nuk të merr leje ty, ndërsa këtu jenë në vendin ku je rritur dhe duhet të të marr leje për çdo gjë për dy javë që vjen me pushime. E duhet okay. do të më fut në studime të thella këtu. Do të do këtë rast një psikolog që të na shpjegojë. Unë besoj që është më shumë për shkak se prindrit vet nuk e kanë akoma, po, krijuar vend shpirtin paqe për këtë shkoputjen. Ne kemi fëmijë dhe nuk e dim si është ndjesia ndaj fëmis. Ndoshta dhe ne nesër pas nesër do i themi, kush ka ve? Pse më? Po jo, se ne nuk do e lëm për atë moment. Pra, ja, do e nisim jo. që shumë herët, besoj, ndoshtë, nuk e ti. Ti mund të flasë në komënë, no në në no, no never mind. Do informojemi. Pas të ja, edhe kjo videoja, edhe ma me video dhe më thot, shime që a ke thënë këtu dhe tani. Tani s'po po më lëmë i dalë. Mendoj që më rëndësishme është që tjepet edukata e menagjimit të vetes, menagjimit ekonomik, dhe dhe të kohës dhe të përgjegjësia. Pastaj nëse janë këto gjëra, mendoj që go for it, duhet shkojnë gjithë të jetojnë vetëm. Më, në Amerikë për shembull dalin shumë herë të jetojnë vetëm që 18 vjeç, gjë që nuk ndodh në shumë në Europë dhe sidomos në Mesdhe, mendoj tek ne që jemi pjesa e Shqipërisë, nuk e di Greqia, po mund të flas për Italinë, që është pothuajse një lloj, Uh, po ndoshta tani që jemi më shumë të ekspozuar ndaj kulturave të ndryshme që janë uh, drastikisht të ndryshme nga ajona, kemi arritur të bëjmë dhe një lojë uh, peshore për avantajët dhe disavantajët. Pra, uh, sepse unë tani që e mendoj, ok, në Amerikë vërtet dalin shumë herën nga shpia, po në më vonë nuk është e një ta... pa i pare gjykuarë, se esen nuk mund të flas me siguri, por nuk është e njëta lidhje si që ne për shembun një herë në javë do të mblidhemi patjetër tek gjyshi im të, të gjithë bashkë, Dhe këtë gjë nuk do e ndroja me asgjë, me asnjë kulturë tjetër. Pra e kemi akoma atë marrdhënieën e ngushtë ku një herë në javë duhet të mblidhemi rreth tavolinës dhe të flasim për çdo gjë gjith, që na shqetson ose na gëzon. Edhe në një farë mënyrë kjo është, edhe pse shpeshherë mund të bëhet si uh, tumaç apo shumë se <laughs> nga ajo hapësira që do ti tani e mësuar i, mm. i rahat në. Po, një herë javë është shumë okay. Ndërsa në Amerikë janë e distanca të fizike, të mëdhaja, edhe pse je mm. brenda Amerikës ti je në një shtet, duhet të marrësh avionin që të shkosh takosh familjen, kështu që e ke më të planifikuar dhe më të organizuar kohën një herë, dy herë në vit. Do s'do kur jeton me prindër dhe në hijen e prindërve. Oh. Edhe un po jetoja me prindërit oh. e mi tani do isha në hijen e tyre. Mo kupton? Pastaj është gjë tjetër kur them mund tani që jam uh, e madhe, e vetë dijshme dhe them ok, mund t'i them hajde jeto me mua, pa. është sta tjetër në krasin me atë që isha më përpara ok kemi fullu për një tem që mund të konsideroj delikate pa. po e morim përsi për, si për të abënim sepse në ndymon të reflektojme dhe t'jemi më njës për uh, edhe për gjërat pozitive dhe për negative. Ne ta quam të jemi mirënjohës për rrugëtimin. timin. Po. Nukurin. Jemi rritur edhe në fund kjo ka rëndësi. Po. Sot po u kthyem back in time po. dhe dhe menduam veten tonë në në faza të ndryshme. Tani presim oferta nga prindrit që thonë hajde ne jetoni me ne. Po sigur mos duan ata. Ngelet për të parë. <laughs> Do ju updateojm në episodet po, në vazhdim. Do të dëshironim ndonjë <laughs> mam këtu <laughs> mes nesh next time. <laughs> That's it girl.